Kjo këtu është Loela, dhe kjo udhëtare, edhe ka ardhur rik këtu, ka disa ditë që rik këtu, ka rreth 2 javë. You're here since 2 weeks, right? Yes. 2 javë. Në këtë fshat, fix në këtë vend, what brings you in Armenia? Pse erdhi në Armeni kjo? Okay, Armenia, it's my third time in Armenia. Është hera e tretë në Armeni, thot? I like the country, but I was in the city, I was in the most famous touristic spots before. But it's my first time to staying in a village for 2 weeks, and I like it. I pëlqen Armenia, ka qenë gjithmonë qytete dhe vende turistike, dhe është herë e parë që vjen në një fshat dhe I pëlqen shumë mirë. You're from Philippines. I'm from Philippines. How is life in Philippines? Që bëhet andaj në Filipine, që është kjo? Life in Philippines, especially in the province, it's quiet, simple, and a lot of friendly people. So I hope Giuliano will come to one of the province there and tell you exactly from his personal experience. Oh, I will. Është në provincat e Filipinës, kjo është në jugu, në fakt edhe kryeqyteti është në veri, dhe thot që është shumë qetë e bukur, edhe masin qose vetë unë, vemi të atakojmë dhe këtë. What happens in Filipinës that it's not maybe normal for the world? Do you have anything strange there, different? Çka në Filipinët ndryshe? Strange. Maybe some strange food? Yes, masa kanë një ushqim të ndryshëm. Maybe we call the balut. It's an egg, a 21 days egg, and we boil it and eat it with a small duckling inside. Kan vezët pra, që janë 21 ditë që direkt përpara se të dalë zogu nga veza dhe prita shpjegojmë çik. Del zogu nga veza, para se të dalë, është në vezë akoma 21 ditë para se dal, e zihen edhe han ashtu siç është. Zogun brënda, në vesë. So you eat it inside? While it's not... We boil it very well. Mm-hmm. And then we crack it a little. E hapin nga mi vete. And there's a like small water, like soup, normal dhe inside. Dhe ka qik uj brënda, qik si soup, ashtu. We put a little salt. I hedhëm qik krip. And if we drink, like, take the small soup, we open it. Dhe pijim ashtu, hapëm më shumë. And we start eating the small stuff. Dhe hama të zogun e vogur që nuk ka lindur. Akoma. Okay, that's a strange thing to do in and here, did you see any strange food in Armenia? Kanë një ndryshe që hanë këtu në Armeni? So far, not really, but no. What I like here also is like if you go around the village, the villagers, the people will invite you to their home and like in one walk for 1 hour you can meet people inviting you for coffee. Këtu thot kur dal xhiro në këtë fshatin, dalën njerëzit e fshatit edhe më thon hajde të pish kafe në shtëpi. Do you do that in Philippines? But yes, because Filipino people are known for hospitality. Dhe ne bëjmë se jemi të njohur për mikpritje thot në Filipine. But in our village there's not a lot of tourists going there. Por në fshatin ton nuk vin turist zakonisht. I will come in your village. So if you come, my province is in Sarangani province. Sarangani. Yes, it's in southernmost part of the Philippines. Shumë ftojnë në Sarangani. Do vemi nga Saranda në Sarangani. So, like, if you will go there and they will see, oh, you don't look like us, you're a foreigner. Po, vajtë atë, zdukesh si ne, kështu që do të ftojnë në shtëpi. So, you might experience people looking at you, inviting you, and, yeah, we speak English. Flasim so, it's easier for us English to communicate with English you learn in school, right? Yes, it's part of our curriculum. Mësojnë anglisht në shkollë, kanë disa mësime që kanë anglisht, dhe kanë dhe disa zona që flasin gjithashtu dhe spanjisht. You also speak Spanish in some places. In one place, yes. They can speak very well. Në një vend flasin shumë mirë spanjisht, sepse Filipinet dalin nga emri mbreti Filip, që ka qënë nga Spanja. Thank you very much. See you somewhere else in and the world. And I want to visit Albania too. E duat vizitoj Shqiprin, thot, let's go, come. Thank you. Thank you, Giuliano.